Tash edhe pak veç, ja ka nisë me u bo VIP edhe kjo parfumur me të mërë. Po, edhe kërë mura, që a shumë që nisën me dosh njerë, si kom hap edhe Instagram. Okej, okay, do më tonë ka edhe rrjete sociale. Po, e ka edhe TikTok-in, kështu që ja ka nisë. A ka, për, a ka shumë audiencë, a ka fillu me... Ka nisë me pas, po. Okay. Në TikTok, po. TikTok, po, se është pak ma... Po. Mi faro që o një pak ma i madhë.